financiare shka fitojnë olimpiestët nga olimpiada, nga organizatorët e lojrave olimpike? Me shka shpërblehet një medalje arte, brënz, ose argjend? Shpërblehet vetëm me medaljen e arit, këtë ras difria me medaljen e argjend dhe Gjaura Fazliu me medaljen e brënz. Si dhe marrin epitetin ose statusin e sportistit medaljes në lojrat olimpike. Në lojrat olimpike, lojrat e olimpike nuk kanë primën e mbështetjes financiare. Dhe në asë një sport nuk mbështetjes financiare, përveç sportit atletike që i zvenderon dërkomtore ka marrë vendetit në mbështetjes. Mirë po, Komitetë Olimpikë në dërkomtore është kutër kësoj që mbështetjes financiare e sportistës. Sportistës zatëmesh në këtë rostë mbështetjen nga shtjeti vetë, mbështetjen nga sponsorët e ndryshme, Komitetë Olimpikë e tjera. Ato që i përmenë dhe janë gjitha nga shtjeti Kosovës, kur si Komitet Olimpik Kosovës, ne do të kemi shpërblime ekstra, do të kemi premia ekstra, dhe shqumën se sot do të mbështetën si medalisë, si sportistë të tjerë që kanë marë pjesë në Paris, do të mbetët të shqie pas filmin nga Parisë. Do të të ju si komitet do të shpërbleni diçka, se leni pa i shpërbly pak? Në në kaluan në Tokio, medalistë të orta olimpike janë bështetën me 10.000 euro, përse trajneri me gjysmën e shumës e tyre, por gjithashtu janë bështetër edhe sportistë të tjerë që kanë marë pjesë që nuk kanë fituar medalje. Kështu të tjetë edhe tani, më basi mund tjetë shumë edhe më e modhe, përshka këtë rritës të bugjetit që Komitetë Olimpikë Kosovës,